Zjarret e rëna ditët e fundit në qarkun e Shkodrës kanë sjellë dëme të konsiderueshme, sidomos në zonat e mbrojtura. Për kryetarin e shoqatës së specialistëve të pyjeve Kolmala, dëmet në pyje nga zjarret për gjatë viteve vlerësohen si të pallogaritshme. Në një intervistë për radiotelevizionin publik shqiptar, Mala thotë se vetmja mundësi që ne të mos kemi zjarre në pyje është parandalimi, duke përcaktuar vendet me rrezikshmëri të lartë dhe për të hapur korridoret që të kenë mundësi të hynë mjetet zjarfikëse për të ndërhyrë. Ka vite që dëmtimi nga zjarret në Shqipëri është dëmtimi më i madh që bëhet në pyje. E vetmja mundësi që ne të mos kemi zjarre në pyje është parandalimi i zjarreve. Që në fillimin e vitit përcaktohen vendet ku me rrezikshmëri të lartë, ku duhet të hapen korridore që të hynë një makinë ose një tjetër ose tjetër me radhë, sidomos në zonat e mbrojtura. Specialisti pyjeve thekson se deri me 15 tetor, rreziku për zjarre shtohet më shumë për shkak të thatësirës dhe shtërrimit të burimeve ujore. Po marrën gushti, por deri me 15 tetor në Shqipëri rreziku për zjarre shtohet akoma më shumë, sepse tashmë gjithçka është tha, burimet ujore, pjesa e nënpyllit nuk marrin më lagështi dhe zjarret vijnë më shumë në këtë periudhë se në periudhën deri në gusht. Ndër të tjera, Mala tha se duhet bashkëpunim mes institucioneve dhe komunitetit të zonës dhe sipas tij brenda 10 vjeçari masivet pyjore të dëmtuara rikrijohen.